Skënderbeu i Korçës luan sot në orën 15 sipas orës shqiptare ndeshjen e parë të vlefshme për turin e tretë të Champions League-s në Astana të Kazakistanit kundër skuadrës vendase Shakhtar Karaganda. Kjo ndeshje nuk do të luhet në stadiumin e Shakhtarit pasi ai nuk i plotson kushtet për turin e tretë të Champions League-s dhe e njëjta gjë do të ndodhë edhe me takimin e kthimit që luhet në Tiranë. Kazakët e shohin kalimin e këtij turi vetëm nëse fitojnë ndeshjen e parë, përndryshe në ndeshjen e kthimit kundër Skënderbeut në Tiranë, ata do ta kenë vështirë për të fituar. Duke u nisur nga ndeshja e parë e Skënderbeut në Azerbajxhan kundër Neftçi Bakus, ku kampionët shqiptar morën një barazim 0-0, pavarësisht vështirësisë së përballjes, drejtuesi, tifozët dhe vetë presidenti i Shakhtar Karagandës, Yerden Khalilin, kërkojnë patjetër fitoren pasi në të kundërt kualifikimi do të vështirësohej shumë. Ata, korçarët, kanë barazuar ndeshjen në Azerbajxhan me Neftçi dhe dinë të mbrohen mirë, sepse nuk pësuan gol në dy ndeshje. Prandaj duhet fitojmë me çdo kusht sfidën e parë brenda, madje duke mos pësuar gol. Nëse fitojmë këtu, ndeshja e kthimit do të jetë shumë më e lehtë, ka deklaruar presidenti Shakhtar Karagandës. Korçarët nga ana e tyre kanë patur një udhtim të gjatë dhe të sfiditës deri në Kazakistanin e largët, megjithatë janë të motivuar për të arritur një rezultat pozitiv. Një mungesë e rëndësishme që do të rëndojë në kurrizin e tyre është ajo e Gilman Likës, i cili ka nënshkruar në Arabinë Saudite me Al Faizalin. Shënuesi i golit kualifikimit në Korçë, Nureddin Orelesi, është prerur mjaft optimist se mund të shënojë sërish edhe kundër Shakhtorit. Pse jo t'i japë Skënderbeut një rezultat pozitiv në Kazakistan? Premia që ka vendosur presidenca korçare për kalimin e turit është 200.000 euro.